I shantari i bandës së Gaxhait në Vlorë, Armando Sulejmani është arrestuar në qytetin e Durrësit. I njohur me Novkën Qipuri, Sulejmani u prangos në spital pasi nuk ju bindur urdri të policis për të ndaluar, nërsa lëviste në qytet me një automjet të i bens me targa të vjedhura. Nga hetimet ka rezultuar se këto targa janë vjedhur nga një Range Rover në Tiran më datë tre nëntor të vitit të kaluar. Kjo dyshohet se ishte praktik pune e Qipurit, Pas i policia ka dyshimin sa i vitë dhe makina në bashkëpunim e personat të tjerë. Burime e policore konfirmuan për Juri Njus Albania se makinat e vjedhura për të arrestuarit dhe, arrestuari dhe bashkëpuntorve të ti siguroheshin për logarit të grupeve kriminale. Sulemani është konsideruar nga policia si person me rezik të lartë dhe dyshohet se po përgatitej të përfshie në një njarje kriminale. Në 17 shkur të vitit a i mbeti i plagosur nga një atentat në zonën e ujtë ftot në qytetin e Vlorës. Në njari e ku plagos Qipuri i mbetën të vrarë kunati i ti Ores të Regjo dhe shoku i ti, Arian Hasani, të trendo dhe shi në një automjet në dërsa tyre është që luar me breshëri nga një tjetër automjet, në atë kohë nga policia u konfirmua se objektiv ishte pikërisht Armando Suleimani.